Zona e plazhit në qytetin e Durrësit vijon të mbetet pa ujë. Kjo problematikë ka shumë vite që është e pranishme në këtë zonë dhe ende mbetet pa zgjidhje. Televizioni Adrianet në më shumë se një rast ka sjellë shqetësimin e këtyre njerëzve, por duket se askush nuk interesohet për ta. Ne jemi rikthyer këtu dhe gjendja është e njëjtë. Banorët shprehen se faturat i paguajnë rregullisht, ndërkohë që ujë nuk kanë. Ata detyrohen ta blejnë atë dhe kudo duket numri pafund i bidonave. Uji është një prej elementeve thelbësor për jetën, duke shtuar këtu dhe faktin se jemi pikërisht në kulmin e sezonit turistik. Mos e ke mujun, dy pleq, e te paguj, kam vënë dhe sahatin atje, sahatin, 23 a forfeta si e laj, ashtu, me ndere erdi ujti 2-3 dita një java, nuk e di, ashtu, 6 muaj njëherë ujti qelbët me ndere, nuk futesh as në goda as gjatë. Ta shti neve kemi urdo shiko, rri, zorën shikojeni atje, me pusin që marrim këtu, nuk as lajmë do të, na u e kemi bën vetë trupin angjitet, ashtu. Dojë thoja që dhjet një nga kesa e sezonit, që uj reduktohet, për më jo fare. Edhe kur vjen shumë i pisët. Para një apel ati se gaj, vëndjush dako se gaj, premtoj shumë, morja të që desh, Vici këtë e jetë, përse se me një më të mirë për të dikterës. Se jemi pa ujë, jemi pa gjë. Nuk është një presion, për është një dhejtë legjitime. Ujti është jeta. Meret me botë ujti dhe shqitet gjithande. Neve vetëm shqitet, vetëm me lek. Ne s'kemi, jemi me pensione, ku dëshkem, ku të dalim. A jeni ankuar diku? Jemi ankuar gjithane. Gjithane edhe te ujësjellësi. Ujësjellësi na bie faturat nga 23.000 lek në pikë ujti skançesme. Për çfarë arsye të paguim në 23.000 lek? I thash ne nuk kemi ujë dhe kur ka ardhur tash ka ardhur fekalet, paguajmë fekalet, është turp i madh tash. M'fal gjetem tash, po, është turp i madh tash. Ju faturat i paguani? Po i paguajmë. Sot ishte i paguar para sot, te ujësjell. Keni që nuk ju vjen ujë, që ndodh? Kemi qen qershor. Me vite që s'ke ujë këtu. Me vite që nuk e ujë këtu, nuk na vjen pikë në rubinetin e qesmës. Po pëtesim për pikën e ujtit. Unë jam një qytetari i plazhit lagja 13, nuk kemi ujë, po lajemi se, po kryemi si derrat. Ka qeveri, s'ka qeveri. 7 letra i kam bërë diramës, me fotografia kam surë dhe asë dje nuk është marë masë. Stina e verës ka rritur ndjeshëm fluksin e turistëve në këtë zonë, por mungesa e ujt e cënon rënd imazhin e Durrësit një vënd ku ja vlen t'i kalosh pushimet. Qytetarët shprehen se nuk kanë lënë institucion patrokitur dhe pa u ankuar, por duket se ankesat e tyre nuk dëgjohen. Ato ndjehen të shpërfillur dhe në këtë situatë po i cënohen rënd edhe të drejtat që ata kanë.